Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj kritikoi ashpër zyrtarët e Bashkimit Evropian sa i përket çështjes së liberalizimit të vizave. Kreu i qeverisë së Prishtinës nënvizoi se zyrtarët e Brukselit e kanë humbur besueshmërinë e tyre. Tani çysh me i besue evropianëve se ne jena than dialogun, tash na thojnë taksën, po vetë çka na thojnë matutje. U bë pak zor me u besu aty ne. Haradina i mbështeti sërish vendimin e tij për shkarkimin e zëvendës ministres së drejtësisë Vesna Mikic, pasi kjo e fundit e cilësoi genocid ndërhyrjen e NATO-s në Serbi. Në përgjithësi ne jemi të vetëdijshëm se ka disa fikfame të ndryshme politike, por mendojmë se akuza ndaj NATO-s për genocid ose për ato identifikimet si kanë qenë deklarimet e zëvendës ministres kanë qenë pafranueshme. Ndërkaq zyra për Kosovën në qeverinë e Serbisë tha se shkarkimi i Mikic është edhe një tjetër provë se Ramush Haradinajt i duhen serb të dëgjueshëm dhe të bindur. Në një deklaratë zyra drejtuar nga Marko Gjurić, thotë se duke e quajtur agresionin si genocid dhe separatistët shqiptar terrorist, Mikic ka shprehur mendimin që mbizotron mes popullit serb. Haradinaj dhe bashkëpunëtorët e tij mund t'ju ngrenë dhjetra monumente agresorëve dhe terroristëve, por populli serb nuk do të detyrohet t'i respektojë ata që i kanë bërë keq, thuhet në deklaratën e cituar nga Evropa e Lirë.